Përshëndetje çuna dhe goca, sot jemi rikthyer me një video të re. Këtu jemi me FIFA. Kam munguar disa ditë sepse arsyeja ka qenë kam qenë me grip dhe nuk kam mundur të bëj video. Dhe tani që e shikoni jam me grip, por jam pak më mirë. Dhe siç e shikoni kemi 11.000 diamante. Dhe do thoni ju, ku i ke gjetur gjithë këto? Te liga, nuk është liga ime, por sepse ligën time e mbylla, sepse nuk ishin, nuk hynin veta dhe e mbylla. Sot ka dalë eventi i ri i La Ligës. Hym, e shikojmë çfarë ka dalë, do hapim dhe pak pasaj dhe do të tregoj ndryshimet e formacionit. Ok, këto s'na hyjnë punë. Edhe parë që thot, marrim, bëm bëm ndeshjen këtë të Realit, logën e Realit, dhe 100 La Liga Point. Këtu e pas kemi kompletu njëne, 500 diamante edhe këtu. Follow La Liga. Okej. Confirm. Qysh merren këtu duke luajtur, ha? Okej. Okej. Dhe këte i merr kemi lojtarë. Ta s'na hyjnë punë formacion, po ti kemi. Të më Puyol RB, s'na hyjnë punë asnjëri në këta. Okej, mirë. Këte ishte një tjetër që ka extra time. Okej, hym dhe hapim një pako. Xavi 107 do më shumë punë Casillas-i. Po, Modric po, Rafinha po, Griezmanni jo, Sanchez jo, Luis Figo po, Pedri po, Kunde jo, Alvarez jo, Nico Williams jo, Isco jo, por pas ka lojtar të mirë goxha. E hapim. Hajde. Okej. Jeni gati? 1, 2, 3. Hajde. Spanjoll. RB. Ma... Ike burr. Qa është ky fat leshish? Tani hapim një pako tjetër pas ka ikur uh, karnavalet. A hapim një kështu. Hajde. Okej. Hajde një lojtar i mirë. Suedez, portier, Stoke City. Kine një s'na hyn punë. Hapim dy këtu. Hajde. Inshallah një lojtar i mirë. Hajde, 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 hajde. Këtu s'kam pas një fat në Kroat. LW. PSV-s. Perisic 104. Tani, ju do thoni pse nuk gëzohesh. Unë LV do e tregoj tani LW kam. Shikoni ndryshimet e formacionit. Kam bler këtë. Më ka qëlluar Diazi, prandaj nuk u gëzova për Luan, por ishte mirë prapë se prapë. Kam marrë Douglas Luizin me Karnaval Sharca, Turen që kemi marrë të heronjt. Dhe po, do bëjmë përmirësime. Asa lojtar kemi dikur s'kishim ish, tani kemi plot. Ti bëjmë trajnim këtine. 10. Trajnuam. Turen e kemi trajnuar. Okej. Këto pra janë ndryshime, pra ne nuk më duhesh LCV-ja. Tani shkojmë te store, marrim vetë 2500 diamante të tjera këti. Exchange. Division Rivals. Okej. Do hapim pako tjetër çuna. Pse marrë vesh pse s'ka pako 2500 që këtu. Të La Liga. S'ka problem. Hajde. Skocez. Së Na erdhi një mesazh. Hym këtu, besoj se kemi lë, po, pas kemi lojtar. Ajde. Okej. Holandez. ST. Bochum. Ahu. Mangabula. Një, dy, tre. Një, dy, u. Disa herë po fryn jashtë çuna. S'ja keni idenë ça herë po fryn. Belg, LM, i Romës, Salemakers. S'na hyn punë asnjëri në këta. Po unë këtu në qoftë se bëjmë një lojë, po dua të di një herë. Dua të di një herë. Oh. A Çfarë na hyn puna të La Liga pointsat? La Liga points, ku na hyn punë? Ah, kjo kam për exchange. Të se disha unë. Më falni çuna se jam me grip që shu e thash. Po s'kemi nevojë. Ky pra çuna ishte edhe eventi i ri, shpresoj t'ju ketë pëlqyer, shihemi në videon e radhës. Bye bye, mos harroni të bëni sa më shumë like, subscribe.